Përshëndetje të nderuar shikues, urojmë të keni kaluar një ditë mirë sot në shoqërim me Radio Televizionin 21. Përveç programit ton, shpeshherë një disponim shumë të mirë na e sjell edhe libri, dhe nuk thuhet më kot që libri është ushqimi i shpirtit e trupit. Ka ca muaj që për çdo javë përmes kronikave të ndryshme, ne sjellim informacione të shumta për një libër të caktuar. Mirpo, duke parë që të flasësh për librin asnjëherë nuk është e tepërt, kemi vendosur që papirusin ta bëjmë emision në vete që transmetohet çdo të enjte në Radio Televizionin 21. Kështu, edhe ky emision sjell për ju informacione dhe vlerësime për një libër me tregime, libër i cili është sa filozofik, aq edhe i kapshëm për lexuesin. Sot në Papirus do të mundohemi t'i ndalim ca trena, të cilët në librin që do të prezantojmë sot janë sinonim i shpërnguljes e vuajtjes të ne. Dhe këta trena padyshim se janë pjesë e librit me tregime të autorit Florin Kelmendi, pra libër të cilin do ta prezantojmë në Papirus. Për librin Ndalni trenat, fillimisht do të ndiqni një kronik ku flet botuesi librariz elektronike filozofia urbane Albatros Regjaj. Ndërkaq, për trenin artistik të Florinit, për tregimet e ti, sot në Papirus do të flasë edhe poetja dhe gazetarja Burbuqe Rushiti. Dhe, për të mësuar më gjërësisht se cilët trena autori Florin Kelmendi bën thirje për t'i ndalur, pse shpërngulja është fokusi tregimeve të ti? A ka frikë ky autor nga ekskomunikimi, si ka arritur që tregime të ketë filozofike, por në të njëjtën kohë edhe të kapshme për secilin lexues, të gjitha do t'i ndiqni në intervistën me autorin e librit Ndalni trenat, Florin Kelmendi. Pra, të shkruash, shikues të nderuar, të shkruash shkurt e qartë në fakt e të përcjellësh mesazhin që don ta kalosh tek lexuesi është sfide shkrimtarve, sidomos kur kanë të bëjnë me tregime. Por autori Florin Kelmendi në librin e tij me tregime Ndalni trenat, sipas kritikëve, ka kaluar çdo sfidë. Pasi që është pëlqyer mjaft nga lexuesit, librin tani mund ta lexoni edhe në internet në librarinë botuese elektronike Filozofia Urbane. Është një libër që vlerësohet për një poetik të pazakont, dhe për një shumësi temash të ndërthurura në atë mënyrë që përbas të ken shpërnguljen. Është libër i kërkuar dhe i dashur për lexuesit. Fjala është për librin me tregime Ndalni trenat të autorit Florin Kelmendi. Duke ndjekur trendin e zhvillimit teknologjik, tani librin me tregime Ndalni trenat të autorit Florin Kelmendi mund ta gjeni në formë elektronike. Zhanri i librit dhe suksesi i pashmangshëm e kanë shtyr botuesin Albatros Regjaj që këtë libër ta publikoj në librarin elektronike Filozofia Urbane. Libri Ndalni trenat i Florin Kelmendit ka pasur një botim fizik në vitin 2006 nga shtëpia botuese Buzuku dhe libri në bazë të asaj spaku sa kemi bënë evoluimin fillimisht të shpëlqyer. Thotë kjo ka qenë hapi i parë i sfidimit tonë si botues që ta botojmë në formë elektronike. Tjetër gjë me rëndësi është se i takon një zhanri të rëndësishëm, është proza. Proza artistike është një lëmije e cila nuk zhvillohet, nuk është aqë shumë zhvilluar në mesin e shqiptarëve shqiptarë, si dhe mos shqiptarëve të Kosovës. Do thonë, kjo ishte një shtytje që në librarin tonë, në projektin tonë, ne të kemi dhe një autor tonën e cilje kultivan me sukses prozën artistike. Dhe e treta, e dilin pa shumë që suksesi është i gatuar. Edhe pse libri ka pak kohë që është publikuar në librarin elektronike Filozofia Urbane, udhëheci i kësaj librarie Albatros Regjaj pohon se për librin Ndalni trenat të Florin Kelmendit ka pasur interesim të mirë dhe është shkarkuar edhe jashtë kufive të Kosovës. Vret një interesim serios për këtë libër, më tham një interesim i mirë. Geografikisht shikuar do të shkarkime nëse shumë t'i ka nga shqiptarët në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të pas Kosovës, flasim, me njëherë janë shqiptarët nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe kjo për ne është një interes i veçantë, sepse qëllimi ynë është në përmjet projektit tonë të integrojmë qëtë shqiptarët kudo që ata janë. Vetë titulli të intrigon të lexoshët kuptosh më tej, cilët janë ata trena që autori Kelmendi dëshiron t'i ndalë.
këtë rast për ashtu të pyqet cilët janë ata trena, çfarë janë ata trena, gjërat mund të shikohen në konceptin, në kornizën e sfidave historike që ne si populli kemi përjetuar, hiç më lart se në vitin 99, mund të shikohen në një koncept, një trashëgiminë botërore, do thotë ne tani sapo e lam shënimin e Holokaustit, ku trenat po ashtu e kanë një element simbolik, po mund të shikohet edhe në kuptimin e rrugtimit ton individual si njerëz, me të tashmen, mund të flasim për të ardhmen, do thotë e ka një dimension historik, një dimension social, po që është më rëndësishme një dimension shpirtëror. Një shqipe e pastër dhe një gjuhë shumë e pranueshme për secilën shtres të lexuesve të bie në sy sapo të fillosh ta lexosh librin. Libri e ka një gjuhë thjesht, një gjuhë shumë të kafshme, një shqipe e cila është shumë e kultivuar, edhe që është më rëndësishme është e kuptueshme si për një lexues e cili është i njoftur me shqipen standarde, po edhe një lexues i cili nuk është i njohur me shqipen standarde. Sipas botuesit, një herë shkrimtarit Albatros Rexhaj, elementi gjuhësor e pasuron librin Dalni Trenat, për arsye se cila do figurë e përdorur në libër mund të kuptohet nga lexuesi në mënyrën që ai do ta kuptojë atë. Në vlerësimin tim, do thotë gjuha me cilën komunikon autori është elementi më i rëndësishëm, sepse figurat kanë kuptime të ndryshme për njerëz të ndryshëm. Një figurë jo domosdoshmërisht e ka kuptimin që ka menduar autori në kohën e lexuesit. Po fakti që autori e përdor një gjuhë të kafshme, një gjuhë të thjeshtë, ja jep mundësinë lexuesit që ai ta krijojë botën e vet ndonjëherë edhe për te imagjinatës së autorit. Dhe këtu është vlera e një krijimi, një krijimi letrar. Dhe mendoj se tregimet e Florinit veçohen për këtë. Të shkruash tregim është shumë më vështirë se sa të shkruash për shembull një roman. Tek tregimi paraqitet sfida e të shkruarit shkurt dhe qartë, sfidë të cilën Florin Kelmendi në librin Ndalni Trenat e ka kaluar plotësisht. Tregimet është një formë e vështirë për të shkruar. Kur autori ka hapësirë, ka mundësi të zhvilloj personazhet, ka mundësi të zhvilloj rrëfimin. Kur nuk ka hapësirë, të gjitha këto duhet të bëj në një dimension shumë të shkurt, diçka shumë të vogël. Kërkon precizitet më të madhe, kërkon fuqi më të madhe të menimit, kërkon qartësi më të madhe dhe theks në gjërat cilat e sforcojnë mesazhin. Dhe tregimet nga Florini e kanë këtë veçori. Libri Ndalni Trenat nga Florin Kelmendi përmban 20 tregime të përmbledhura në 120 faqe. Po pra, këtë libër pra mund ta lexoni online në çdo kohë në librarinë elektronike Filozofia Urbane. Përveç suksesi i librit ka qenë shtys për botuesin që në një farë mënyrë ta publikoi online të libër. Libri me tregime Ndalni Trenat nga Florin Kelmendi në fakt nuk është se s'ka marrë edhe vlerësime të tjera nga kritikët. Njëra nga ato është faktikisht edhe poetja dhe gazetarja Burbuçe Rushiti. Ajo ka theksuar se vepra përmban elemente filozofike dhe sociologjike, të cilat janë të gërshetuara në atë mënyrë me cilën ambientohen shumë shpejt lexuesit, e cilat autori i merr letas dhe udhton bashkë me ta, nëse mund të themi figurativisht, nga një rivend në vendin tjetër. Shtrihet rrëz Alpeve shqiptare dhe ka rreth 34.000 banor. Është ky qyteti i Pejës, qytet i traditës e kulturës. Rreth një orë gjysmë më është udhëtimi me tren nga Fush-Kosova për në Pej, shtet i cili shpeshherë ka qenë frymëzim për artistë e shkrimtarë. Dhe pikrisht aty zëfill rrëfimi i librit me tregime nga Florin Kelmendi të titulluar Ndalni Trenat. Zonë
Në këtë libër, autori Kelmendi rrëfen me një gjuhë të kapshme për lexuesin ngjarje të ngërthyera në 20 tregime. Shpeshherë është në dorë të lexuesit të kuptojë një ndodhi të caktuar. Poetja e gazetarja Burbuçe Rushiti, duke vlerësuar lart librin, tregon për konceptin e trenave në këtë libër. Trenat zakonisht simbolizojnë jetën, simbolizojnë një udhtim të bukur, nostalgjik, por që të ne nuk është ashtu. Sa herë të përmenden trenat, trenat në përkujtojnë vuajtjen, në përkujtojnë dhëmbjen, në përkujtojnë ikjen, në përkujtojnë darjen, në përkujtojnë malin, në përkujtojnë lotin. Dhe thua se në këtë mënyrë, Florini duke tituluar librin e ti Ndalni trenat, shpirti ti dëshiron të thot Ndalni vuajtjet. Me një mjeshtri të rallë, me fjalë e fraza të zgjedhura, autori e merr lexuesin nga këndi vet i leximit nëpër rrugët e rrugicat e Pejës. Është kënaqësi të udhëtosh me trenin letrar të Florinit, nëse mund ta quaj kështu, sepse secili vagon i këtij treni ka një përjetim e ka tregimin e vet, ndërsa lokomotiva sipas meje është Peja. Dhe mu këtu lexuesi e ndjen e përjeton atë të mistershmën, frymën e mistershme artistike që e ka Peja, sepse në te bashkjetojnë lumi poetik, historia e bjeshkëve prozaike, si dhe filozofia e grykës të cilën mund të quaj Wagneriane të grykës së rrugovës. Pastaj së bashku me Florinin qetas në ecën në për kaldërmet, në për urat, në për gurët e këtij qyteti, kësaj lagjeje. Dhe paprit mas, kështu hyn edhe në oboret e atyre shtëpive të dikurshme, hyn në dhomat e shtëpive dhe bëhesh pjesëmarrës duke pavetdijshëm bësh pjesëmarrës i bisedave të atyre njerëzve, bisedave të atyre grave dhe burrave në atë kohë. Dhe bashkë me të e përjeton edhe kureshtjen, edhe gëzimin, edhe hidhrimin e tyre, bilebile edhe e ndjen edhe acarin dhe të ftoftin edhe mallin e tyre. Florine mund të them se me mjeshtri në këtë libër e merr lexuesin dhe fut në tunelin kohor, mund të them. Dhe aty lexuesi ndjen thell në zemër për jetimet e njerëzve të cilët jetonin dikur, por edhe për jetimet e bashkohanikëve tanë, mendimet e tyre, si dhe të raurat e zemrës e tyre në qastet e veçanta. Por, mjeshtria e ti nuk fillon e përfundon vetëm me shëtitje në qytetin e Pejës. Poetja Burbuçe Rushiti vlerëson se lehta se pavedishëm, autori e dërgon lexuesin edhe jashtë kufive të Kosovës. Me një sharm apo me elegancën, mund ta them edhe preveriane, Florini e bart lexuesin nga ambientet pejane në ambientet e pallateve, nga ambientet e Kosovës në ambientet e Perëndimit diku, e mua aty ndeshën ato dilemat filozofike, psikologjike, sociologjike të protagonistëve të tregimeve të tij. Sipas poetes Burbuçe Rushiti, Ndalni trenat është libër ku ka filozofi jetësore, filozofi ku ndeshën dilemat mes jetës tradicionale dhe asaj bashkohore. Në për përjetimet, apo më mirë të them në për historinë e përjetimeve të popullit të Kosovës, për plot dhëmbje, e si që thot edhe autori, shpesh duke u munduar frigën, për të avrar frigën me dashuri. Është interesant se udhtimi i trenit letrar të Florinit në këtë libër përfundon në një port, aty ku shkojnë dhe vinë anijet dhe sjellin mallin
zhgënjimin dhe besimin e autorit. Libri i mirë është ai që të bën për vete dhe nuk e lëshon dot nga dora derisa ta përfundosh. Në këtë kontekst, autorja Rushiti thot se Ndalni Trenat është libër që ja vlen të lexohet. Duke lexuar librin më të ri të Florin Kilmendit, Ndalni Trenat, do të keni mundësi ta bëni një udhtim shumë të vlefshëm artistik, letrar, nga një liçej malor drejt një porti ku shkojnë dhe vinë anijet edhe ku horizonti shihet shumë qartë. Të tentosh të bësh një punë të vështirë, shpesh të thonë, bëhet kur të mund të ndalësh trenin. A thua, ka që vështirë është të ndalen buajtjet? Look, lunch is over, so this is over. Whoa, whoa, is this a breakup? Is this a breakup? What did we talk about? No emotional attachments, it was only lunch. I just thought we would stay together for... Don't make this any harder. Well, I'm not leaving. Jepini fund mbetjeve ushqimore. That went well. Për dhëmb të pastër dhe të shëndetshëm. Happy për trip Orbit. Po pra ndoqët vlerësimin e gazetares dhe poetes Burbuqe Rushiti, e cila foli për trenin artistik të Florin Kelmendit faktikisht. Ne kishim një ide që fillimisht të bënim një intervist në zyrë, por kjo në redaksineve nuk na pëlqeu, andaj vendosëm të gjejmë një ambient të veçantë, me shije dhe artistik. Fundja dhe kishim arsye pasi që po flisnim me një krijuese për një libër me tregime, në një emision që realisht i shkonte edhe për shtati një ambient i tillë cilin e kishim përzgjedhur me kujdes. E për këto tregime të Florinit, ne ndam bashkë kohën me të dhe zhvilluam një intervist të cilën do të ndiqni tani. Është radha që për librin Dalni Trenat të takojmë autorin e ti. Takimin e kishim lënë në zyrën e Florinit, por ne kësaj radhe kishim vendosur që intervistën me të ta bëjmë diku tjetër, jashtë ambienteve të Radio Televizionit 21. Një pita, zëtëren. Ja. Shqe, a e një? A e lo, që shkon puna? Shkjo është kjo, intervistën para kohën e ta bëjmë. A, Gjeferen, ju kemi thonë që në zyre, ama kemi vendosë që me marrëve prej këti vendi ku ndoshta kaloni shumë kohë, edhe me shku me një vend shumë bukur, me një vend tjetër, edhe me bisedu për librin tuj, Dalni Trena. Kjo duhet jetë urdhëri korabit, sigurisht. Pa, e po mbi që unë ja kam vanë përgjithsi korabit, atë edhe në cilësime të intervistuar, të atë duhet t'i respektoj edhe urdhëra të ti. E po, mas mirë t'i kështu, hajde përshkojmë. Dhe ne kishim zgjedhur një ambient që i përshtatet natyrës e intervistës si dhe vet autorit të librit Ndalni Trena. Kështu, bashkë me Florin Kelmendin, lam objektin e Radio Televizionit 21 dhe me makinu nisëm drejt këti ambienti ku do të pim nga një gotë dhe njëkohësisht do të bëjmë një bisedë miqsh për librin Ndalni Trena. Arritëm tek vendi i përzgjedhur, një ambient i bukur, gërshetimi tradicionales me moderne. Por për ne me rëndësi është që të mësojmë më shumë për tregimet e Florinit, të cilat janë sa filozofike, aq edhe të kapshme për secilin lexues. Zotri Florin, si pas temave që trajtoni, por edhe si pas mënyrës së rëfimit, duket se kam përshtypjen se këto tregime i keni shkruar në periudat të ndryshme kohore. Janë shkruar në kohë të ndryshme, varësisht nga gjendja ime emocionale dhe nga nevoja për të shprehu. Por kur i lexova edhe një herë para se të botoshin në bibliotekën elektronike, vërejta edhe një herë se shumica e këtyre tregimeve kanë për temë një segment të fatit ton kolektiv.
shpërnguljen dhe jetën e shqiptarit në mërgjim. Dhe nga tregimin tregim trajtoni edhe shpërnguljet në fazat të ndryshme historike. Po, shpërnguljet duke filluar nga një histori e stërgjyshit tim në kohën e mbretërisë Jugoslave, pastaj nga një histori ime personale që ka të bëjë me dilemat e mia, kush do të isha unë në të vërtetë, po që se familja ime do të pranonte të shpërngulej në Turqi dhe unë do të lindesha atëherë në atë kohën e terrorit të Rankovicit në Kosovë. Sigurisht kam hedhur në letër edhe segmentet e fatit, të mallit, të jetës e të botëkutimeve të shpërngulurve tanë gjatë viteve 90, për ta përfunduar edhe me formën më të vrazhë të shpërnguljes deportimit tonë me dhunë e me gjak të vitit 99. Por, zotri Florin, nuk është se mereni vetëm me shpërnguljen. Keni edhe tregime ku duket se keni një shëndrim shumë kritik ndaj rrethave tona shoqërore në përgjithësi. Si duket shprehni një farë mlefi midis shpresës dhe zhgënjimit? Po, a nuk na mbante shpresa para luftës. Megjithse edhe në ato kohë ishte vend për të zhgënjur nga njerëzit tonë. Por edhe pas luftës dhe pas gjithë atyre shpresave, humbjeve, dhimbjeve që kishim, a nuk zhgënjemi edhe sot? Gjitha këto tema i shtjelloni shkurt edhe jo rallë me përfundimet befasishme. Po dëshira ime është që mos ta mërzis lexuesin, pastaj që mos ta marr lexuesin e t'ja imponoj rrugën dhe zgjidhjen në përrëfimet e mia deri në shturjet e tregimit. Jam përpjekur që përmes rrëfimit shumë të sinqert, të përshkruaj ngjarje e ndërthurje fatësh, të cilat do të pasqyrojnë pikpamjen dhe botën time të brendshme në temën e caktuar, por pa dashur që t'ja imponoj gjykimet e mia. Mbase kam lënë hapësirë, unë kujtoj që këtë ta bëjnë vetë lexuesit. Kam përshtypjen sikur edhe midis fjalive i lëni pak hapësirë lexuesit që të fusë në punë edhe imagjinatën e vet. Nëse vërtet e kam arritur këtë, do të jem shumë i lumtur do të jem, sepse e me këtë qasje do të rrefeja e do të përshkruaja diçka bashkë me lexuesin. Bile ky ngacmim imi dhe liria që do t'i dhuroja lexuesit për të parë e për të menduar edhe diçka më shumë se unë, do t'i bënin këto tregime edhe më të pasur. Në proza tuaja ka edhe tablot shumë të erotike, pak e pazakon, ndoshta? Një mik imi më tha një herë se po të shkruaja proza erotike, do të pasurohesha. Por, unë mendoj se pasuria më madhe është ta pranosh sinqerisht jetën me të gjitha që ofron ajo, edhe me atë që ne pa të drejt e quajmë turp. E në të vërtet, është një veti e njeriu që ka kuptimin e vërtet të turpit. Kjo veti është hipokrizia, aftësia njerëzore që të manipuloj me gjithçka, por edhe me kuptimin e fjales turp. Njeriu në këtë botë gjithnjë më shpesh nuk e quan turp, as nuk turprohet kur ndot ambientin, kur vret, dhunon, ren, vjedh, poshtron e kështu me radhë, por e quan turp erotiken, seksin. E gjatë gjithë historisë njerëzore pikrisht për këto veprime që i konsiderojnë të turpshme, këtë veprim vërtet që i konsiderojnë të turpshme, njeriu i ka bërë veprat më të turpshme, ka tradhtuar, ka vrarë. I kanë humbur edhe shtetet e pushtetet për këtë që ne i themi turp. Mirë po, mos keq kuptohemi, nuk them se të ashtu quajturin turp, ta zbulojmë në rrugë ku duhet e ku nuk duhet, por as mos të shtiremi se nuk ekziston, sepse është pjesë e natyrshme dhe e paturpshme e jetës. Prandaj, është edhe pjesë e natyrshme e artit, sepse në shtjellimet artistike, ky element e bën veprën artistike të natyrshme, të besueshme, më komplete dhe shumë njerëzore. Zotri Florin, thatë se nuk dëshironi të impononi gjykimin tuaj në prozë. Atëherë ndoshta mund të jepni edhe gjykimin tuaj për shpërnguljet, shpresat dhe zhgënjimet që ndodhin jashtë faqeve të librit. Konsideroj se shpërngulja shqiptarëve ka qenë një nga dhimbjet dhe përvojat më të këqija të historisë sonë. Ajo është përcjell me viktimat e shumta si formë e detyrimit për shpëngulje, por
edhe me humbje të mëdha biletat e gjurmëve tona kombëtare gjithandej në përbot. Mirë po, kishte edhe fat në këtë fatkeqësi. Për kundër punës e vuajtjeve të kurbetit, shpërngulje të historisë më të re, për shembull, e kanë pasur edhe anën pozitive, si në aspektin material dhe të mirëqenjes, ashtu edhe në ngritjen e vetdijes dhe emancipimin shoqëror, qoftë njerëzve tanë të shpërngullur, qoftë përmes ndihmave të tyre, mirëqenjen dhe emancipimin e familjeve të tyre që kanë vetur në Kosovë. Ndërsa, sa i përket të shpresave dhe zhgënjimeve, mendoj se vetëm ai i cili të ndjell shpresë mund të zhgënjej. E sot, neve na zhgënjejnë ata që na mbollen shpresa për liri dhe mirëqenje. E ta që e kemi lirin, sikur na i shkullen shpresat për mirëqenje. Shiko, unë jam i vëdishëm dhe pranoj se nuk është e lehtë, nuk është e lehtë të ndërtosh diçka të re, një shtet që kurrë nuk ishte shtet, por nuk mund të pranoj as thënien e vjetër e të verifikuar me kohë se njeriu synon të vinë në pushtet me ideale që ta përmirësoj e ta ndryshoj qeverisjen e pushtetin, ndërkohë që ai e ndryshon veten e jo pushtetin. Më herët më thatë se shkruani prozë për kënaqësinë tuaj që të shijoni edhe këtë formë të komunikimit me rrethin. Po, nga përvoja ime jetësore dhe nga përvoja e rrethit tim shoqëror, kam ardhur në përfundim se me mosh ndër vite njeriu fillon të ndjehet më i vetmuar. Prandaj dhe për shkak të frikës nga vetmia, njeriu ka nevojë gjithnjë e më shumë të komunikojë. Por gjithashtu kam vërejtur se sa më madhe mosha, përkatësisht sa më e madhe nevoja për komunikim, ti je më i ekskomunikuar. Sepse ndër vite, kërshi teje dhe kohës tënde, kërshi pjekuris tënde, kërshi përvojave dhe botkuptimeve tuaja, ka përpjekje që të jesh i ekskomunikuar nga një kohë e re, nga botkuptimet e reja të një kohë e re, apo thjeshtë qoftë edhe fëmijët tuaj mund të të ekskomunikojnë në një farë mënyre për shkak të moshës që kanë, moshës dinamike, kur janë të ngarkuar shumë me sigurimin e perspektives e tyre jetësore e familjare. E nuk kanë kohë për ty. Erasmo Rotterdami më duke thotë se ajo është mosh gomari, mosh kur banë ngarkesat më të rënda jetësore, prandaj ata nuk kanë shumë kohë për ty. E me sa ju një unë nuk e besoj se ju keni frikë nga ekskomunikimi, e pasta ju nuk e keni asë moshën që të mendoni për këtë që thoni? Jo, nuk kam frikë nga vetmia e asë nga ekskomunikimi. Njëriu, kujtoj unë, duhet të frikësot nga mendja. Dërisa të shërben mendja si duhet, nuk ka frikë nga vetmia asë nga ekskomunikimi. Nëse të shërben mendja, e ke mendimin. Kur e ke mendimin, e ke lirin e të menduarit. Këtë askush nuk mund t'ju acenoj. E me lirin e mendimit, ju mund të te kaloni edhe vetmin. Qoftë edhe i burgosuri me mendimet e veta, thyen muret dhe komunikon me gjithçka dhe me çdo kënd edhe jashtë mureve të ngujimit, për shembull. Këtë nuk e trajtoni në tregimet tuaja? Jo, por ndoshta mund ta trajtoj diku tjetër, por fola për këtë çështje këtu për të dalë te komunikimi dhe format e komunikimit. Po ashtu për të treguar se tregimet e mia nuk i kam shkruar me pretendime të mëdha letrare, por për të shfrytzuar edhe këtë formë të komunikimit. Shpresoj se edhe përmes prozës kam arritur të vë deri diku komunikim të mirë me njerëz. Dhe format tuaja të komunikimit janë të shumta. Komunikoni përmes gazetarisë, menaxhimit, këndimit, e flisni me dashuri poezinë. Komunikoni përmes satirës në shfaqjet e tipit kabaret, edhe në rastin konkret komunikoni përmes prozës. Po, unë profesionalisht kam filluar t'i hulumtoj dhe t'i vë në jetë format e komunikimit qysh nga mosha 21 vjeçare, kur fillova komunikimin e cilësinë e gazetarit drejtues atëherë në Radio Prishtinë. Krahas komunikimit dhe punës prej gazetari, i kam hulumtuar dhe i kam dashuruar edhe format tjera të komunikimit, sepse
sepse ku ka komunikim më të bukur se sa përmes artit, qoftë piktura, muzika, proza, poezia, e kështu me radhë. Por nuk mund komunikojnë të gjithë përmes artit, nevojiten prirje artistike. Po, e ke fjalën për artistin. Për artistin është nevojshme prirja dhe mjeshtria artistike, por jo edhe për konsumusin e artit. Çdo njeri e ka të lindur nevojen dhe ndjenjen për të bukuren. Kjo i mjafton, knaqet me të bukuren. Por çka është e bukur, çka është arti? Për mua, art është mjeshtria e artistit që ta ngacmoj shpirtin e konsumusit dhe që me format e veta të komunikimit artistik ta përfitoj konsumusin e veprës e tij artistike. Dhe kështu që të dy të bëhen miq të vërtet, mos të them të dashurohen me zveti. E kush mendon se është lehtë të dashurosh? Askush. Të gjithë e din se çfarë kënaqësie dhe çfarë lumturie sjell dashuria dhe sa vështirë është njëkohësisht të dashurosh. Mendoj të dashurosh sinqerisht, sepse vetëm për të dashuruarin apo për të dashuruarën sinqerisht, thonë po fluturon nga dashuria. E për të fluturuar nga dashuria, nevojitet mjeshtria e të dashuruarit. E në këtë mjeshtri, duhet të angazhohesh që të japësh sa më shumë nga vetja, pa llogaritur se atë kthehet a investim mbrapsht apo jo. Nëse që të dy mendojnë ashtu, atëherë që të dyve u kthehet dashuri e pa fund dhe fluturojnë nga dashuria. Kështu mendoj se duhet të jetë edhe raporti midis artistit dhe konsumusit e artit. Në rrethonat e tilla, askush nuk do të angohej për shembull se lexohet pak, apo të angohet se nuk ka vlera letrare për të lexuar. Dhe mendoni se këto proza do të lexohen me kënaqësi edhe në bibliotekën elektronike? Për mua është më rëndësi që përmes kësaj forme të komunikimit, përmes tregimit të shkurtër, të ofroj diçka nga bota ime e brendshme. Si thash edhe më herët, aq sa kam ditur e sa kam mundur, por sinqerisht, kam dhënë nga vetja diçka pa llogaritur se do të më kthehet, e çka të kthehet, mirë se vjen. Por lejo ta përgëzoj publikisht shkrimtarin e botuesin Albatros Regjën, ndërmjetësusin apo them shkuesin e këtyre miqësive dhe dashurive të mundshme midis shkrimtarëve dhe lexuesve për themelimin e bibliotekës së parë elektronike në botën shqiptare. Kjo është formë e re dhe shumë efikase e komunikimit modern, të cilën unë e praktikoja edhe më herët dhe në momentin që këtë formë e hasa edhe në faqen e tij Filozofia Urbane, u gëzova shumë. Tash mund të lexojmë libra shqip gjithandej ka shkojmë edhe në versionin elektronik. I lumt. Faleminderit shumë zotri Floren për intervistën. Faleminderit edhe për te, Arjan. Po frashiku e sënderuar, ishte edhe kjo intervista me autorin e librit Ndalni Trenat, Florin Kelmendi, një bisedë dëmitësore dhe nuk ka dyshim që libri Ndalni Trenat u a rekomandojmë ta lexoni, qoftë në formën elektronike pra në librarin Filozofia Urbane, por edhe në formën fizike. Si pas Mark Twainit, miqtë e mirë, ndërgjegja e qetë dhe librat e mirë janë elemente që përbëjnë jetën ideale e të cilat urojmë t'i keni edhe ju. Deri të njëjtën tjetër, mirë mbetëshim. Thank you.